Jehona Shaqiri, faleminderit shumë si gjithmonë. Atë najsi se s'kina shumë vakët, duhet shkoj shtaj. Tu na bën titrat e erza pak. Me titrim ju lutem. Se me të shkoj. Naim Iljazi, faleminderit shumë. Faleminderit që na thajrët. Au, i kina mbajt. Besoj e di majtin, sot dominojnë. Edhe kënaqen, na, kënaqen. Shumë, ene mu. Ene mu. Au, i kina mbajt. Ky album ka nevojë për prezantim, Alketa Spahiu, faleminderit shumë. Për herë kënaqësi të jem këtu në mesin tuaj në Kënaqe. Gilan po ta drejt, jo Gilan po Gilan. Gilan, Gilan. Ne që jemi të para luftës i themi Gilan, ata që janë mas luftës i thonë Gilan, zyrtarisht pa të Gilan, kjo që. Me rëndësi Dhe pas luftës, a, ane mirë ba. Shumë i drejta në gjeneratat, kush o para lufte dhe mas lufte. Ama për mu më vjen mirë se, do të thonë gjuhën italiane, gëja afër is, nëse ka hë lexohet gjë. Kështu që ne vetëm kur të tham, kur të folim me italian i tham Gjilan, se automatikisht i lexoj gën edhe i gjë. Ne deshi ju, se ashtu kështu në kufi me Italinë, ni? Ne jemi Italia vogël, Italia vogël, ju lutem. Kufi të aty. Ka dominu italisht aty shumë. Se Alketën e kemi edhe gjysmë italiane. Buongiorno. Po unë, ama unë krahasim me Gjakovart unë përshtatna, se Gjakovart ju e keni këtë sindromën që keni dëshirë krejt nam ju përshtat juve, nuk mundoni kër më na kuptu. Goditje për Artan Bakia, më shtaj. Gjëna, dhe këta kanë qenë po si na po shumë, po. Por Brunilda si qëndron? Ha, Brunilda prej 16 vitesh jetoj në Kosovë. Kur kam ardhë, e kam pas shumë vështirë në fillim. Çka s'kuptojshe? Asnjë fjalë nuk kuptoj. Heqi qa? Sujse fare. Edhe Me Google Translate. Jo, s'ka qenë aq e zhvilluar në atë kohë. I thosha bashkëshortit tim, a po më shajnë? Kur folshin familjarët mes vete, a po më shajnë? Se kuptosha. Edhe pastaj e pash të nevojshme, domethënë që duhet përshtatëm. Absolutisht që duhet përshtatëm edhe fillova një lloj si këtu. Fillove një lloj si këtu. Po, do më thënë, kur jam në Shqipëri, ose se unë jam nga Dibra me origjinë, kur shkoj në Dibër, foli si ata. Hajde, për shembull? Po për shembull, çish do me oj të cus, hajde, çish do të me të folëm toj? Ti s'më vesh të Një pyetje. Ju në Peshkopi, i thoni si në Dibër të Maqedonisë drezave gulugutka? Jo. Qysh, qysh? Gulugutka. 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 Është edhe një tjetër, lallëngëja, ju thojnë palaçinka. Palaçinka. Lallëngëja. Po. Të hanë lallëngëja me gulugutka. Lallëngëja me drez. Është një gjë se në Shqipëni kanë shumë fjalë të huazuar prej italishtës, unë e kam pas këtë problem. Një sekond, se duhet marrë me ta rregullu mikrofonin. Ah, okay, më falni. A jemi në rregull me mikrofonin? Po. Veç po do me lanë me fol prej natë të tjerë. Po du të që pesë muaj Gjakovar. E kemi një Gjakovar edhe në gji. A na falni. Po kështu,